tan despacio. Me do ta thajmë që si vjetë. Kënete kise thonë do të kujtë prinqër e këshekullin? Ata, da. 4500 hektarë përmbyten gjdo vit nga prejnë. 6000 të tjerë janë kënete. Mere me nëndë. Përfitojmë 11000 hektarë dhe shpëtojmë popullin nga malari. Gjej madhe për ndër. Më thuaj, ku ke dëshirë të punosh dashi? Po ku doj partijë shë ku gjikë? Në mbledhjen e fundit, Qarkori me ndojtë dhe dërgoj sekretar të komitetit partisë në kantirë. Ti ke qënë komisar, ke drejtuar njerëzit në luft. Ke një farë eksperiencë. Ne kemi besim se do të kryesh mirë këtë detyrë. Si thua? Po punë e vështirë më duket. Nuk dhje do mund të kryej dot. Kështu nga elektriciteti, do më thënë nga shtyllat elektrikut, kuptoj pak kurse nga bonifikimi, aha. Kishfarë, pishek. Në fillim do të kesh vështirë, po, do të mësohesh. Si u mësua me luftën, e? Me luftën mësua, po, ndryshe që punë e luftës. Shikon olon e vica, po jo? E sho. Po ja, që i thua ti kësa je? Shtifem, duke të sheshi. U prish gjunjaja. Turp! Ta kisha ndorë, valla je, kisha ndaluar. Po loni më të ruar, more, loni më atë të devalice, nore. Talozim, gjasho, të talozim. Në njëte. Po, të mare mirë, të mare. Ma faj të ndesë, o shok. Një tjita. Qenë ka dhej ma që kujim tu. Dali. Doni të bëj një kafe, për dëshëroni tani diçka. Mos u shqetësoni, lutëm, kam grënë darkë, edhe kafe nuk dua se ble pa gjumë. Atere do të pim. Mirë që u gjeta. Për ndryshe do të pëlqisja nga mërzitja dhe frika. Gëzuar. Gëzuar. Ju kam zili. Iri, simpatik, dhe mbi të gjitha beqar. Dhe mos u martoni, në doni që t'ju pëlqej në gratë. Apo ndoshta, dashuroni në ndonjë? Natë në mirë. Stavri! Lutë e mbajgojnë, unë kam dignitetin tim. Qfar digniteti, mar hajvan? Ku i ke barakat? Ku i ke ujtë? Po kjo nuk durohë, që ku stavrim? Deri më fjallën. Fajsh për kyrk, dhe se ka veshë u njëri. Kras vështirësive të natyrshme të ndërtimit, këtu fshjet edhe një dorë që sabaton. Ndryshe, nuk mund shpegojnë në rëzimi barakave, mungesa e ujtë pishë. Dhe veçanërisht, kryshkembi pa pritur. Arsvetimet tjela shara, mua nuk më pushin mëdhje, shëkuzë mundës ministrë. Po, kjo është një dina krije holë. Ata kanë menduar se shkembi nuk do të hapet mas i mungojnë mjetet. Unë kam dëshuar që kërë zonë për qeshin e ujtë. Ju e dini se atë na deshën të ratisën të vetë. Pasta ju vra doktor Ardani. Ne i kërkuam gjurëmët e të dytit kudo, por zgjetëm as zgjetë. A me ndoni ju se aji do t'ket kaluar qafën e pajes më këmbë? Në këmbë zbëhet gjitha e rrugë më vla. Dhe kur në i natë dimri që të mbytë tëftotit? Ti shok me ndonë se kaluar me skota tona? Rrugë tjetër s'ka patur. A kështu që janë ka puna? Besha unë e kam pashi një rjetë natë. Po t'i the s'ka marrë njëri? Uho, unë me ndonë se ishte dava dhe t'lekshit. Në një shashtë ka marrë shoku shef. Me marrë miku në popullit? Besha jo. Ma parë bëhem cop me gjithë maqinë. Veq unë e njof mirat njëri, ashtë vëq një ga prej turit. Po deshet, ju që ju në fil të ajë. Unë ka marrë një njëri atë natë. Trokasin për gjerat më të vogla. Për një grip, për një majiste bajamesh. Për shdo rast duon mjekun në shtëpit. Sigur ne kemi vetëm halin e tyre. Kam dëzjuar.
Nave me pun të mlati. Tani! Tani! Arbi a bashuri! Po, ka talent të guzim. Për pak haroa, Violeta prete shesuar në telefon. Dëshmurina me brabi në dhomën nëmër 1. Kërkoj më vonë. Tani lidhë me 25-20. Linja është e zënë, doktor. Telefoni mjekut nuk është për të sëmurët. S'kemi të bëjmë. Që ka ndohë? Centralistë. Alo? Jam drejtori. Ne ishim si të dehur nga suksesi i Artanit, dhe ato çfaqe negative na dukeshin të vogla, gjëra pa rëndësi që kapërcehen lehtë. Faleminderit. Sinqeritet. Ty nuk të pëlqeu se pris një lëvdata. Kurse unë prej kohësh ta pata thënë mendimin tim për temën dhe mënyrën e trajtimit. Ai mendim nuk më hyn në punë. Një mjek i shquar si profesor Tasimi e kupton më mirë këtë. Nuk e mohoj. Profesori ka më shumë njohuri, më shumë eksperiencë, por... Në pranin time nuk lejoj të pyesh. Por edhe ati i pëlqen lavdia. Dhe kryesorja, kërkime teorike nga njëherë, ishe të shkëputura nga praktika e vendit tonë. Kurse ti mendon që shkenca jonë duhet të merret me probleme thjesht praktike. Se probleme teorike nuk janë për ne. Për kundrazi, ne duhet i futemi me guxim çdo problemi. Ako mas maruan kujtime tuja? Sa tafrëta që më duke në do ditë. Atere ishim të rinjë, gjithë entusiazm. Më vjen mirë që nuk i ke harruar. E si mund të harrojt rinia? Sidomos rinia jonë. Po si do qoftë, njeriu me kalimin e viteve ndryshon. Ne zgjodhëm si profesion mjekësi. Ti në punin unë dhe këmbët. Shoqëria ka detyrime. Partia mendon për mua. Ajo kujdeset për ne të gjithë. Ky është ligj. Po unë, të mburëm se humba këmbën në punë, të rrajoksim për meritat? Jo, doktor. Kjo s'vete. Ti pas filitesh. Kam dështuar dy herë. S'ka gjë. Do ta provoj prapë. Është e para herë që agroni për një gabim të tillë. Unë mendoj që ai të mos marrë pjesë në aksionin që qarkori ka ngarkuar njësitit tonë. Kjo s'duhet të ndonë.
Rit. Faleminderit. Ku shkon? Të ndrojmë. Në kuzhinë. Gjajmer! Urdori, kapitan! Rova shpejt! Si urdori, kapitan? Sa heru, kapitan, shejtanëve të kënë mëndjen. Ndodhin, kapitan, ndodhin. 5 minuta, largoheshe dhe ja. Shpejt, shpejt! Majtit! Stopi, majtit! Stop edhe djafti! Stop edhe djafti! Shtjera spirancën të djaft. Gati spiranca! Nga trojesh në këtë punë. Damo, radiale, kam një laf me ty. Që laf? Laf një prodhimesh apo laf një shgome? Laf një shporti. Aha. E. Jam në dispozicionin tëmë. Mordelin barën, pëse nga trojështi me marinarë të huaj për punë damash? Të falem derit. Më falni, ju mos jeni gjë policë? Po po që nevoja dhe policë, be. Nuk ka punë që zbet. Urdhër me punës. E? Se bej dot. Sokratin e ka ndaluar të punojnë pa urdhër punë. E disish punë, Vasil. Pak të nuk shkojmë dot në rarë. Kapiteni vjen orën 8. Kur shë a i, Sokrati mua nuk më pranon. Do të bejmë dhe pa urdhër punë. Hajde fillojmë. Dizë zyre. Ajo. Jo këtu, do shkosh pak deri pikë me shokun zyre. A mërë se nuk rash nga si e dhe unë. Si jeni mërë vlezër? Si po ja shpini me dimin një pa aprojë? O që kam bajë? Urdroni shokun miti, urdroni se shftot. A ti ullu një këtu pranë zjarit? Po ku je bre në zirë pot ka se ka ko që s'me ke dalë për para. E arove bugën e vjetër. Jor, jo, e si ta rokam. S'ta kam digjuar zëri. E po ja. Pas tokës e pas punës. Në qeta ma, të sokullin të pushka. Urdhroni një nga këto të zerta shokun miti, se në zirin ban duan për ari. Ditëni. Po marrë një nga të ariut. E, të shkretën, si kur t'ishin të gjithë ka qbujarë, edhe për dritin që duhet t'i japin shtetit, e? Po si kështu o, Nezir? Ja kështu o, komandant. Dua që kur të vish tjetërer në bujkës, të mos flasim më për detyrimet. Por të rrimi një natë bashk, e të flasim si shok luftën. Pushkët kërcasin, bombat po përcasin, topa mitraloza, rajin pa pushim. Shkatërojnë maqina, hidhën edhe tansa, dhe lufta vazhdon me furi. Lize. Pas këtë duan fort. Duan për bura. A gronin e kemi burë, shfar burë. E ka treguar vetën kufi për balarmikut. Por bureria me mare... Naure, partizan. Ajde mere një dredhu, se i ke duar të lagura. Nga vjen kështu? Nga gurës. Këndojnë punë me Safan? Këtu pa më dritë i randerës.
Nuk je vetë. Jo. Të të presin të opnish? Jo. Vi për të mirë, gjysh. Tri herë ka ardhë për të keqë. Kjo është ere katërt. Me thanë se pas ka qenë të sumbaci në këto odë. Pushka e trimit dhe buka e mikut nuk dhenë. A e nuk isha së trim as mik. Trim nuk e di. Po mika është ama deri sa ka përzeu këtë prak. A e nuk e ka përzeu këtë prak si mik. Po si tratar. Shiko këtu. Si e pi zotrote të ëmbël apo të hithur? Ha? Ha, sheqer shumë. Më rofsht ke qenë halla, gjete e kohën. Kenën? Mama kam, plaka si ti. E se sa. Po, baba. Baba vrar bombë. Lukët e parë. U shkullim së qeshuri me shakat e kripurat e duqës. Mirë po me të parë portin e rijaj u mvret. 2, 3. Asnjëherë nuk do të lodhemi. Apo jo, Gjeja? Zavendësosh gjakun e humurti. Duhet ngram, jo të pi sigare. Mërzitëm do të. A, o mërzit, ke zotronte. Pa shko një, nuk thua shikyr që shptohe me kaqë. Base ka bojën, po... Ushtëri që vjen nga një vend dhe shkel një vend tjetër, quhet okupatore. Me Gjermanon do ndrysh... Ata se... Tu andes pak? Shi dur. Kalim dhe. Me këtë rast, desha t'ju kërkoj... Qigare të në? Apo, kujtë deshë dhe dhe. Jo, falim dhe. Një vrëma shokuj përkoj. Një vrëma. Ja. Do të shtish gjeti, ma su se të e bisedojnë për të një, hajt. Abash, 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 hajt. Drejtë, drejtë, respektoj një dhe barna. Thuaj drejtë, i e prekur ma gjitha këto që po në gjasin për ratha, bëja. Po si që e prekur, si që e prekur. Unë, në shekullin e... Na në më dhjen. E? Një marë po në shekullin e një zet, një zet. Ku do vesh, Gjagjo? Rapa djelit! Ojtë zërë, thot! Shërshej la fam! Urdhëra? Shërshej la fam! Që do të thot se bebi shërët është fëmra! Tamam ashtu është!
Pigë si karan. Do, do, do. Kesha pak qak mago. Po është ndaluar duhani këtu. Po durohet pa duhan këtu? Po nga dim tanë, vrandë një? E, po luftë është. Gjermant. Nja tjeda... Si të kam, amik? Na falni, po... Se ku të kam parën ti? Ore, di që dhe mua ashtu më duket. Mos ka qenë gjavë shtanë 52-shin? Po qyshër? Në korç? Po. Edhe në korç. Unë s'kam kra tjetër. Kanë halë edhe ata. Kanë filluar shkullin limonat. Po pse, pa aprovime bëjnë. Ku ta dish? Zuar, kthej se do marim dhe nga një. Sa kohë do të vazhdojmë kështu? Këtë pyetje duhet t'ja bësh vetes. Duket se ti duhet të thuash si është puna. Unë s'kam asgjë për të thënë. U kënaqe me shoqet? Pas ke filluar prapë cigaren. Në dërë këthe unë është ti. Se në trysha dhe derë nuk e për ta parë më me sy. Për këtë më dalove. Ti. Nga do të në shpishkë? Të bizetoj. Por ne kemi shpi. Nuk është mua vetë nënë. Kjo vrasje është ti për profesionale. Klientët e përreshtë të kafenes dhe të afrimit janë verifikuar të gjithë. Ata që njifnin e dini se i s'kisha s'para asë se në të shmuara. Pra, a ju që e vrau, ose nuk e ka ditur këti gjë, ose grabitja është bërë me qëllim për të fshehur gjurëm të vërtetat të krimit. Po si kur mos vi? Edhe sigurisë më hurë në shtratë, po të që pa i do të ngrije. Vërtet? Është e vetë një mundësi që ka për të dukur. Do të pim një gotë me fund për kryetarin. Me fund? Urime. Ajde, salve. Gëzua. Dhe urime. Mos u gëzo, Pirazer. Ta pim me dhimbje se po në ndahet e të një shok. Do s'do puna, po zita që këtë ndajnë nga ne. Ndajnë cigare? Jo, se kam gojnë erë. Ke filluar të ndrojë shoku kryetar? Nuk e besoj. Po ti mua nuk po më gjykon si shok. Qështë ke jo shoku kryetar, jo shoku agro? Mos më një kupto. Unë kam nevoj për ndim. Kurse unë kam nevoj për shok, Maxi. Natë e mirë. Më falë se të bezdisë. Natë e mirë, shoku agronë. Përse e lo? Erda të të shoh. Edhe të të them dy fjallë. A mu ma gjeshti mbire, të mos jelësh këtu. Po? Djali më bashtroju punës edhe leri belivan la gjithë shkencora. Nuk e kisha parë kur më herë kështu, gjithmonë serioz dhe hirant, nuk i ka hien, nuk i ka hien. Njëri u cincjerti kanë hien gjitha, pse? Po, kërë gjatë drejtor, bre burë.
A ke e cigare? Po si. Falem derit. Merë, Nikol, merë, merë. Po, merë, një. O, Nikol, Lana janë tha që a i shoku i ti ka marrë apartament. Sikur të vjenë këtu prishet gjë. Po, duhet bizedoj me përgjese një herë. Po, të qojmë, qojmë. Jo, jam djalin baro, Nikol, edhe duhanin po e pi, e? A, qërrata, qërrata. Prishur pas qërrata. Pa, ha, pra. Këta i shtyjet. Këto janë fshetat e ndërtimit. Sa minuta vones është? Moske në një hallë. Po edhe pa halë nuk jam. O Flifli, nesë flasë. Nanën se kemi mirë. Ajo do që të shohë nusën. Do vim sa të mërzitemi. Pse do mërzitemi? Po do të mërzitemi zem. Kështu e ka kjo botë. O jo nuk e ka është. Folë me zëtë ullit. Që nga ftot. Flutra qavë kur e mori vesh juve jove. Klara ti kërën pakën? Ja, fare pakë. Karen po duket më mirëm. Shumë më mirëm. Jam lodhur. Kemi patur shumë vizita. Lano ja ka shumë miqë. Gjana! Për dzolat bëjt të rilë, no? Nisi që nga e dhe. Unë po hikja tërë. Ore, mërë. Mu bëvonë? Natë të mirë. Natë të mirë. Natë të mirë. Që e ka që mërzitur? Kështu është tjeta. Herë gëzim, herë mërzi. Lutem bashkim, shkryjeti operacionin. Sa të pikë të cigare? Qëfar kishe për të më thënë? Asi gjë me rëndësi. Po në vogël fare. Tjeshe.
Unë kam shumë të këqija. Nuk është fjala thjesht vetëm për një cigare. Po mirë, ç'të shtyn ty të merresh me mua? Mendimin që kam për ty. Cili? As vetë nuk e di. Meriton më shumë djalë. Meriton më shumë. Besoj se po. Mos haro për molin e Boqjelli. Shiko, edhe në Lesh edhe në Milot, dove? Mirë, grua, mirë. Djali si është, Fira? Mirë, po, është bërë shumë i prapë. Jam e sigur se nga prapësitin që ambjohësës. Kurse nga ty pa tjetër do këtë marë cilësit e mire. Ti e thua me shaka, por është e vërtet, ti e qunat marim të për nga nëna. Kështë të thonë, kurse vajzat nga bëbalarët. Gëzuar, po e pi për cilësit e mira që kam. Tani le të kthehemi te çështja e rikonstruksionit të kantierit. Dëgjoj mirë. Askush nuk ka përvojë edhe një uri më tepër se sa ju për këtë problem. Apo jo? Pastaj jeni një grup inxhinierësh të aftë atje. Kam parasysh këtu atë Gjergj Trinën, për shembull. Ka bërë disa studime me vlerë. Po e rëndësishme është që ju të vijeni në krye të kësaj pune edhe ta bëni vetë projektin teknologjik. Dakor, që është kërzen, vetëm ju e dini se sa të ngarkuar jemi me problemet e ditës. Kujar, po 100 herë do të thuash më një gjë. Ç'kemi Gjergj? Si, në gjë. Jeni mirë? Urdhon. Erdhëm për të biseduar për çështjen e sigurisë. Po. Kur mund të jesh aty? Ç'është ajo fjalë kur doni? Me gjë keni skicat me vetë, shkojmë në sallë apo po? Ju po thuaj keni parë? Po jo, kështu të përfunduara si kam parë. Shkojmë? Dakor. Mirë. Hajde. E motre, pas ke umë rrugën, ha? Urdhra? Jo, thash mos ke umë rrugën. Jo, kërkoj repartin mekanik. Se ke një rjeti? Jo, nuk kam njëri. Dua përgjegjësin e repartit. Pas ke punën me përgjegjësin? Po pse kujt tjetër mund t'ja jap urdhrin për të filluar punë? Se do fillosh punë repartin ton? Aha, pse dhe ti atje punon? Po pra, dhe pas kam derin t'jemi parin nga shokët e punës si po një. Agim Sula, 182 i gjatë. Gëzoj. Ndershmërisht ta thom që nuk e kam dëshiruar një gjë të tillë, Gjergj. Nuk po e kuptoj. Po nuk ka asgjë të vështirë për ta kuptuar. Ti kërkon të bësh gjëra të bujshme, të ndërtosh anije të mëdha e punë të tjera kësaj. E di si e bëndi, si puna e ati që fryhet e fryhet e fryhet dhe pastaj e pson si tullumbaci. Edhe më vjen keq, po 100 herë kam thënë, edhe si e pror, edhe si koleg. Mirë po ti në tënde se në tëndën. Defekti është i rëndë, është jashtë zakonisht i rëndë, ata kanë mbetur në det hapur, për mua është skandal i dashur. U ka ndodhur dhe kantierve më të mëdha se ne. Ore, u ka ndodhur, nuk em se s'u ka ndodhur, po kështu kërkon t'ju se viko është ti? Mos pande se kështu të ta kalosh radhen edhe me sigurolitin dhe të shtofshin? Më parë se po t'a thomë, ti vërtet ka ndra të mëdha, Gjergj, po vetëm kjo nuk mjaftona më.
Sot në teknik, sidomos në teknik, vendos shkala e njohjes, po edhe mundësit konkrete. Përse si pandeti se nuk isha në gjendje unë të ndërtoja sinkroliftin para teje? Unë jam e kam tokë, nuk lutëroj. Çdo gjë ka kohën e vetë. Ja, pikërisht këtu ndajemi ne të dy. Ti pret që të vi koha, kurse unë përpiqem të fitoja. Po. Abesim, si duket mas të i parim. Fjodoran, kërëjtarë, Fjodoran, ju lumëshin kratë kërëjgjirë. Parim nërit, a i kjeto grepët e mija të? Pikam. Misil pak. Klute në fike se nuk e doro ka ndot në dëmë shumë koka. Me qërë ke këshoti se të pyta dhe që parë? Asë që. Shqyqyrë që e bërë zemë ngurë të erdhe. Të pritëm, bro. Po nësot para drege isha nga shpia. Gjitha vetëm gjyshen. Ndenja sa për ta qetsuar pak. Se qa kishte gjyshe, unë e lash mirë? Po qirë të faqet nga turpi. Se kësi nëruar beban për fejesën tënde. O ma kokë që ke dhe ti, e? Po funde jam mirë kësho. Me sakrifica. Se kështu si unë. Me leritje po, mërzitje po. Ti s'ke pse anko është vangjilin e ke shumë të mirë. Prëntuar të shkojnë e sport me Albani. Po të dhjurë për në tjerë. Ka fokus ka prëntuar, me siguri. Në të bisedoj me drejtojnë e pasurin. E kam të mbaruar. Kam të mëshit e gjimë që mund, jo si atë aftu. Kam të mëshit e gjimë që mund, jo si atë aftu. Vërtet ku e magazinier është, po vlenë sa një drejtora më. Gjithmonë për gjimë e arë që zemë. Ndirit, shumë ndirit. Për pacha borgjë shoku, ko li që mi pute ato 2000 të mi në linjën malore. Ua, po ka që do të bënd të për ty e i dyri. Falë që ndava nga shoku, po kur bi puna për qunin, shoku deli te për ta pa e kam gabim. Do të ndezësh një, kam etap. Urna. A, e piket forës do të rote. I ka novi gjo asimit. Ish mërja, ama se prishgjakon, është mire bukur. Vetëm se thoti i fjallë urt populore, shëqnija shëqni, po qesjet shkojt vi. Ape kam gabim. Sa? Jonat Vogla, 5000. Me të vjetër. Co nga problemet e bedit? Ja. E po gëzove? Gëzove. Dhe me erdi shumë keqe ti heshte. Mës do të më akuzosh dhe mua për hipokrizi? Jo, për kompromis. Nuk do të prishesh as me njërin, as me tjetrin. Nuk duat të kemi grindi. Shpeshe artikujt ekspozitës përfundonin të krustem qarri. Kunati Adnanit, mersolog, i cili do të bënd të revlerësimin e tyre, si malrat vjetër. I drizi thot se Rustemi ishte matrapas edhe peliva. Agron, besoj e kupton. Kondër sulmi i Driz Braos bëhet me qëllim që ne ta mbyllim çështjen e tij. Sepse kështu nuk kemi të interesuar, tapim çështje tjetër. Në të mirë.
Po si? Lutem.